Lodhje madhe duhet jetë. Lodhje madhe, lodhje është patjetër që është lodhje, por ka dhe ato kënaqësitë kur ti shikon që po i jep shpresë dikujt ose merr ato falenderimet kur ata shkojnë në shtëpi ose kur ata fillojnë ndihen mirë, ajo sikur ta heq atë lodhjen, atë stresin e ditës, atë vështirësitë e ditës, ndihesh më mirë, sepse thua që vërtet unë sakrifikova ditën time sot 12 orë, bëra atë, por bëra diçka të mirë, ju gjenda dikujt që kishte nevojë për mua dhe bëra diçka shumë të mirë. Po në Fiere kishe këtë ndjesi kur punoje? E kisha edhe nuk e kisha. E kisha sepse nuk mund të them që të gjithë janë njësoj, domethënë jo të gjithë janë të vrazhd, jo të gjithë janë, si ta them, janë agresiv, domethënë. E kisha dhe atë ndjesi atje, por gjëja që këtu kam më shumë që atje nuk e kisha është siguria në punë dhe mjetet e nevojshme për të bërë atë që unë di më mirë të bëj, të ndihmoj dikë. Bukur. Në sigurinë në punë, kë quan? Sigurinë në punë unë quaj diçka që unë, ose gjën që unë vi në punë dhe nuk jam i shqetësuar sepse dikush do hy nga ajo derë tani aty edhe do filloj do më sulmoj, sepse jo pak herë atje në Shqipëri ka ndodhur që ne sulmoheshim fizikisht nga njerëz që mund të vinin të intoksikuar, me nivele të larta alkooli në gjak, nga njerëz që nga dëshpërimi disa herë mund të ndodhte që një familjar humbte jetën dhe dëshpërimin ata e shprenin duke sulmuar stafin ose duke ofenduar stafin, duke gjithmonë akuzuar që stafi nuk bënte këtë, nuk bënte atë. Këto gjëra këtu nuk janë, domethënë siguria në punë këtu është shumë e lartë dhe nuk ka kultura është ajo që ndryshon gjithashtu. Mirë, dakord, aty nuk vjen të rrajnë, po nuk është se s'ka raste në Amerikë që ja fusin me automatik edhe vazhdojnë. Më thënë, nuk mund të themi tani që jeni në parajs. Jo, ato raste janë raste shumë të rradha dhe janë raste të izoluara. Okej, edhe këtu të rradha është që vinë raj mjekët, nuk është se vinë për ditë, jo. Të paktën në periudhën kur unë kam punuar atje nga vitet 2009 deri 2013 këto pothuajse ishin të përditshme. Për ditë, vinin të rinin për ditë. Ishte një sfidë e madhe, më beso, ishte... Jo, të besoj. Më thënë, e vërteta është që ne kemi kaluar kohëra shumë të këqija, po thjesht edhe ne i kemi haruar. Ju si haroni, sepse ju keni ikur në atë moment dhe në atë moment e mani më në Shqipërinë. Ne kemi haruar. Po shiko, nuk mund t'i harrosh dot gjithë ato ofendime, gjithë ato grushta, gjithë ato shkelma, gjithë ato shtytje, gjithë ato bështyre. Ishin të droguar, kishin qa bënin? Ishte vetëm kjo se mund të vinte dikush i pirë në urgjencë, për shembull, e fillonte nga kati i parë, derisa kishte fuqi ai të ngjitej në kat 3 ose në kat 4 spitalit, edhe çdo derë, çdo dritare që shikonte do ta thyente. Se në konkur derisa të vinte policia, gjysma e dyre dhe dritarëve ishin thyer. E kupton, nuk ishte vetëm kjo, po aty si e thash edhe më parë, ishte ndonjëherë edhe dëshpërimi nga humbja e një familjari. Ne kemi atë në Shqipëri që demonstrojmë, e shprehim. Vërtet, tamam, ai i humbiste familjarin dhe vinte te ti, e ke ti fajin, thoshte, të qëllonte, të fyente. Ti je shkaktari që humbi jetën familjari im, po unë, domethënë, nuk më ishte e pamundur në ato momente që ti mund t'ja sqaroje. Shiko se unë bëra më të mirën që mund bëja, domethënë me këto kushte, me këto që ne kemi këtu, kjo është më e mira që ne mund bënim, por duhet kuptosh një gjë tjetër që familjarin nuk shkaktari i smundjes familjarit tënd nuk isha unë. E kupton, se nuk mund të më bësh me faj që familjari vdiq për fajin sepse unë nuk bëra diçka. Po aty si funksionon? Momenti që humbet jetën familjar, kush del dhe i jep lajmin familjes? Si ndodh aty në spital? Shiko, këtu funksionon diçka ndryshe. Këtu
pacienti dhe familjari janë shumë aktiv të angazhuar në kujdesin e tyre. Domethënë përparësor këtu është pacienti dhe familjari. Këtu çdo ditë kur doktori domethënë i ka të me orare të caktuara kur shkon e shikon një familjar të caktuar, sepse duhet dikush kur shkon e shikon një pacient caktuar, sepse duhet të jetë dhe një familjar atje. Nëse familjari nuk është prezent, doktori e telefonon pasi shikon pacientin ose gjatë kohës kur shikon pacientin dhe jep një informacion. I thotë që shiko se pacienti është në këtë nivel. Ai nuk është se habitet, po ndodhi, ai e pret çdo moment. Jo, e pret sepse është informuar. I themi që shiko se ky është plani që ne do të vazhdojmë, këtë do bëjmë sot, këtë do bëjmë nesër, në bazë të kësaj analize ose të kësaj skaneri ose të këtij MRI do dalin këto përgjigje, ne presim dalin kjo dhe do vazhdojmë këtë. Nëse del diçka tjetër, ne do t'ju informojmë dhe do vazhdojmë me planin tjetër. Është mjeku që flet, e ka këtë komunikim të tërkohshëm me pacientin, është mjeku? Është mjeku gjatë mëngjesit, kur ata shkojnë dhe shikojnë gjithë pacientët, dhe pastaj rolin e merr infermieri në komunikimin e testeve të ndryshme që mund të bëhen. Po, edhe në çdo test që vjen pastaj ne njoftojmë doktorin dhe vazhdojmë me planin.